duke ju uruar mirë se ardhje në teqen e Bektashian e Reshadet dhe Barbasaran. Në këto momente gjendemi në Muzeon Historik dhe Etnografik të teqes aktualisht. Ndodhemi në hollin e muzeut, gjë që kemi të paraqitur veshjet kombëtare të trevave shqiptare. Si fillim kemi veshjen tradicionale zadrimore të veriut të Shqipërisë, është veshje e nuses zadrimore e shekullit 19. Këtu kemi jelekun e nuses Beratëse, që është fundi i shekullit 18, fillimi i shekullit 19. Edhe veshje e parë është veshje e gruas veriore. Kjo është e gruas kosovare, gjithmonë të trevave shqiptare, e gruas gjirokastrite. Edhe këtu kemi po të veshje në një e gruas veriore me gjubletën, si pasuri shqiptar e ruajtur nga UNESCO. Kjo është harta e Shqipërisë, tash nuk dihet se është e kuptuar, por është dhurat nga shqiptarët e Mitrovicës Kosovë, sepse është e përgatitur dhe bërë nga gurët e minierës së Treqes. Veshje e burrave të Labrisë, me fustanellën dhe qylafin e tyre. Kjo është një veshje e nusës së Çamëris, nga trevat e Çamëris. Veshje e arbëreshëve që jetojnë në Kozencën në Itali. Veshje e gruas apo e nusës shqiptare të Malit të Zi. E fundit është veshje e Shqipërisë së Mesme për nusen. Këtu kemi disa armë që janë shpata, harku, armë të ndryshme. Shumica e tyre është blerë prej fakirit në tregun e Zi, apo në treg të Zi të themi, por brënda pavionit të armëve ka dhe gjubletën apo jelekun e burrave të plegjve të Krujës, të burrave, jeleku i burrave kosovar. Kjo është e Shëngjergjit të Tiranës, kjo është e Peshkopis nga trevat shqiptare. Breza dhe cigarishtet të burrave. Mbas hollit, futemi në Muzeun Historik. Ky është Muzeu Historik. Tu ka të paraqitur fakte dhe artefakte, qysh nga fillesat e besimit dhe të fesë islame në përgjithësi, por përkatësisht i përkasin shumë tarikatit Bektashi, një ndër tarikatet e fesë islame. Këtu kemi pjesë nga uniforma, pjesë të ndryshme nga uniforma e klerit Bektashi, sigurisht ka edhe en, por kemi edhe sigjade të punuara në Tezgja. Këtu është familje profetike, është normale që është në gjuhën arabe, por e blerë nga fakiri në Dubai, vite të shkuara. Muhammed, Ali, Fatime, Hasan, Hysein, familje profetike, familje profetit Muhammed.
Kjo është një tjetër si gjatë me një ajet kuranor që ka bërë fakiri vite vite të shkuara në Turqi, në Ankara. Tu kemi te spije që shërben për ceremoni dhe rite të ndryshme fetare. Kemi një kandil që predispozohet të jetë shumë i hershëm. Është dhurat nga një besimtar që është gjendur në krujë. Këtu është pema e ndaluar, që flitet këtu profeti Adem ose Adami dhe Eva dhe frutët e pemës së ndaluar, ndërkohë që kemi Engjill. Tu ka një sër librash të vjetër. Midis tyre është dhe Kurani i madhërueshëm. Kemi vula. Këtu ka vula që kanë shërbyer gjatë viteve, gjatë shekujve në për të qetë ndryshme. Trashëguar nga babalar dhe dervisha, që i reziston në sistemit komunist asaj kohe, por dhe një pjesë e tyre, fakiri i ka blerë po në treg të zi. Këtu janë kurora, ose tajgj, quhet në termin vetar të besimit Bektashi, dhe në tajgje me ngjyra të ndryshme, si pas të zbritur nga i madhi Zot, si pas profeteve në radhë. Në besimin në Bektashi, ajo pjesa aty quhet Nefir, ose Shqip do të thotë burie. Kur thirreshin njerëzit besimtarët, që thirreshin për falje, dervishit dilte në oborrin e teqes dhe i binte Nefirit që mbledheshin njerëzit për falje. Këtu kemi dy tas kurane, pjesa. Ky quhet tas kuran dhe ajo pjesa quhet tas kuran sepse janë tas prej bronzi dhe të shkruar me ajete kuranore brenda. Salini Zeidede është kryegjysh i parë që ka ardhur në Shqipëri mbas mbylljes gjithë teqeve dhe tarekatit Bektashit në Turqi. Është piktur e bërë në Kompesat në vitin 1947. Kjo është një tjetër sigjade e vitit 1858. Dhe do thot me emrin e Zotit, më shuruesit, më shërbërësit. Dëshmoj si Muhammedi është profet dhe i dërguar i Zotit. Këtu kemi tespie. Një tespie e madhe është e teqes të Drishtit të Shkodrës. Me qënë si shumë e madhe kam formuar fjallën Allah, Shqip do thot Zotë. Edhe të spija të ndryshme, të ngjyrat të ndryshme, të mallësive të ndryshme, si pas numrave përkatës, që kanë shërbyrë dhe shërben për ceremoni të ndryshme fetare. Por, e bukura i gjithë gjës, është, kemi një flamur të voçkël, që është shkruar në New York në vitin 1955, nga Myrvet Sula, që thotë, Please, God bless Albania. Zotë ruaj e Shqipërinë. Këto janë burë të varreve, të babalarë, të klerikëve Bektashi. Është burë mermeri i punuar me cimilarë, ndiku nga shekulli 16-17. Këto janë tajji guri, simbole, që vendosën tek koka e varreve e klerikëve Bektashi, si pas gradës së tyre. Pjesa tjetër, këtu është një dekret i shejt që jepet babalarëve, ose dekret i shejt për halife. Është lëshuar ditën e hënë me 50 dhjetor të vitit 1929 nga Ahmet Miftar Dede. Ky është një tjetër flamur, po që predispozohet të jetë nga fillimi i shekullit të 19, i ardhur në Shqipëri.
Kjo thot kur të shihni flamurët me luan të zezë që vi nga ana e Horasanit, i mirë prisni. Këto e mveshje të posaçme dhe direkt të ish krye gjyshit botëror Deder el-Shat Bardhi dhe një pjesë të klerikëve të ndryshëm bashkohës të Deder el-Shatit. Kjo është razi ose pëlqim prindëror, lëshuar nga prindrit e Xhanali, për pëlqimin e tyre që djali i tyre Xhanali të ndjekë rrugën e dervishëve. Njëkohësisht edhe një mesazh urimi nga nëna e djalit kur kanë dhuruar fëmijën. Tu kemi literaturë të besimit Bektashi, por ajo që është për tu spikatur është mbledhje që është mbajtur në kryqëzat me datën 15, 16, 17, 18 mars në 1947 në selin e shenjtë. Pjesa e poshtme ka disa en balte janë blerë nga fakiri në treg të zi dhe gjendur në përkalat të ndryshme të Shqipërisë. Kënë qirag, bronzi të shekullit të 19. Këtu është uniforme e njërit prej udhëhecëve shpirtëror të fakirit, Baba Sherifit, është gjithçka originale e tij, përveç dollomas fustanit që ka ruajtur prej fakirit dhe së fundmi nxjerr në muzeun e Teqes. Ky është një qilim i trevave të Shingjergjit Tiranë. Ky është Port Druri e Teqes së Truballi Sultanit në Velestino, ose Volos në Greqi, e ka blerë nga fakiri në treg të zi. Fotua, ose ajo është pikturë në xham, është momenti kur Imam Hasani dhe Imam Hyseni të qonin tabutin e Imam Aliut për në banesën e fundit. Pjesa tjetër mes dy trëndafilave është simboli i tajit Bektashi. Kjo është pjesa e muzeut historik. Normalisht që inaugurimi i këtij muzeut shpresojmë në qeshorin e vitit ardhsh, në 15 vjetorin e themelimit të Teqes. Për të vajtur tek muzeu etnografik, tu kemi panorama të punuar në Gjergjef, si që kam punuar gjyshet apo stërgjyshet tona, është punuar në Fije Ari. Kjo është një pjesë apo një mbules tavullinit e temi e Teqes Egjiptit, të qësë e Kairos e Egjiptit. Të vim të pjesa etnografike, normalisht e ndërthurën në të dy anët, të e mobilje druri, të blerë po nga fakiri në treg të zi, dhe brënda tyre ka en balte, en ceramike, që janë përdorë në për të qetë gjatë sistemit, para sistemit komunist që ishte në Shqipëri, ose para viteve 67. Këtu jemi dhoma këtu quhet Kafe Oxhak, quhet Kafe Oxhak për arsye sepse që moti bëj kafeja në Oxhak, ose servirje kafeja në Oxhak, në Oxhak që babaja apo dërvishi i zotit i shtëpis i priste mysafirët në këtë ambient. Këto janë
sofra, normalisht e tradit, apo tavolinat e asaj kohe. Mangali, mangali që merej prushi nga zjari dhe për të ngrohur disi ambientin më tuti. Tu kemi një sepete që është përdorur në trevat veriore të Shqipërisë, gjë që ka një shkrim shumë të bukur dhe shumë domethënës. Thot, mik me krye, me bez dhe burni. Pra, i Zoti shtëpis mikun e kishte në krye të vendit me bez dhe burrëri. Shqiponja dhe përkrenaria e Skënderbeut. Në besimin Bektashi, veglat muzikore kanë qenë të përdorura për ceremoni të ndryshme apo në festa të ndryshme. Kemi një mandolin, prizamonit, qyp dhe cyrla. Madje dy cyrla dy jare përdor në trevat jugore të Shqipërisë. Ky është që moti që dervishat, babajt apo mysafirve që vinin te qe, i hidhnin ujë për të larë duart përpara ushqimit dhe mbas ushqimit. Kjo është një ndër ato vegla që përdore asaj kohe. Këtu është vendi ku gatuaj, ku bëj kafeja, zjarri, xhezvet, veglat përkatëse. Kemi mulli të ndryshëm. Kemi mulli të ndryshëm. Gotat prej argjendi. Pra, enë të ndryshme për përgatitjen e kafes. Këtu jemi në Arshef. Kështu quhet që moti. Arshef vjen nga turqishtja ose osmanishtja që do thot guzhin, dhoma e përgatitjes së ushqimit. Ishte vatra e zjarrit që gatuhej ushqimi me enë të saj përkatëse, sofra ku uleshin njerëzia për të konsumuar ushqimin, magja e bukës, këtu mbahej mielli brenda, këtu mbahej mielli. Tu përgatitej buka, mbasi piqej buka në furr, futej brenda në dollapin e saj përkatës. Enë të ndryshme pa fund, kemi enë të vitit, enë që përdorëshën të vitit 1820, kemi të vitit 1774, kemi kaqubin e Gjizës, është tradit nga labria e Shqipërisë, nga jugu. Enë të ndryshme, pamërsisht janë të një kohë më të vonë, por janë enë që janë përdorë në për të qe. Këto janë talër ose voza druri, që përdoreshin për bulmetin dhe për turshit të ndryshme, enë që përgatitej bulmeti, dy bek. Këtu kemi vëndin ku përgatite e mbëlsira e përmotshme e Imam Hysenit, Ashureja, si sot që ne jemi në ditët e fundit të agjerimit të matemit, dhe këtu bëj zjarri kazani i Ashures, por mbasi digje i tër druri në vatër, dhe për të lënë nxehtësin prushit, atëherë bllokohej me këto tullat, që mos ikte nxehtësia. Lugët e Ashures, të gjithë enët janë të vjetra dhe originale. Ky guri është guri ku rrihet ose havani grurit të ndryshe, që përgatit e Ashureja. Guri është e originalit e qësë Trubali Sultanit në Greqi, ardhur prej fakirit
deri në muze të teqes Sarandës. Këto janë entë ndryshme bakri, normalisht të përdorë në fillim të shekullit 20 edhe më tutje. Kjo është mokra, ose mulliri me kra, që bluej gruri edhe misi për të bërë gati për bukën e ratës. Litërvia e vajtë, ose mulliri i vajtë, në këtë, me këto gurë të mëdhenjë, mbushej hidhej ulliri, pasaj me forcën e kraut të burit, apo me forcën e kafshave, rrotulloheshin gurët dhe e bënin brum ullirin, më pas merej brumi dhe futej në për kanistra, më tutje që dilte vaj. Liter vin e kemi dhurat nga dashmir hadëri nga vergoj delvinës. Këto janë entë të ndryshme të vajt, dy prej qypave të mëdhenj e kemi dhurat nga qyteti i Krujës dhe dy të tjerë përsëri janë dhurat. Kjo është një pjesë e muzeut ose pjesa kryesore e muzeut etnografik të teqes Sarandës. Pjesa e zejtarisë është pak më poshtë. Kjo është një travet nga hekurudha të shqiptare. E kam kërkuar në përmjet besimtarëve dhe më kanë sjellë. Normalisht që me lejen e organeve kompetent për atë pjesë, për qenë në muzeun historik të teqes Bektashiane, për të treguar brezave, se tashi po vjen tramvaj, po vjen koha për trenat elektrik. Është pjesë e historisë shqiptare dhe ai. Këtu kemi një pjesë, një kënd për Sarandën. Këtu janë amfore apo qypa të gjendur në ishullin e Shëngjinit, në kanalin e Vivarit, dhe një pjesë në detin jon, të sjell nga peshkatarët që i kanë gjetur në për detin në për ishuj, edhe fakiri ja munduar për t'i nxjerrë në muze, si pasuri kombëtare. Dhe më e bukura që dua të them, kemi një fosilje, që kjo është këpuca e labit me gjufkën, kur në vitet 2010 që bënim muret e avdhis dhe nxirrim gurët po në oborret e teqes, këtë e ka gjetur fakiri me dy djem nga Saranda. Dhe ruajtur me shumë delegatesë deri ditën që e kemi sjellë në muze. Kam gjetur me Sonin dhe me Orest. Janë të dy dëshmitar okular për këtë pjesë. Tu ndodhet zejtaria, por që akoma nuk ka përfunduar si ambient. Kemi veglat e ndryshme të punës, si të punës a arës, punëve të përditshme, të baktive, edhe një makinë qepse me dorë, që punonin gjyshet e sërë gjyshet tona. Kjo është një mjetë punë që pregatisit dhe shimë dervishët që moti pregatisin enët e balë të zverë. Të temi i kështu. Vinin për formë. Këto janë rota prej druri, rotat e qereve apo të karocave, që shërbenin për
nevojat për ekonominë të qes që vinin nga fushat apo qoftë edhe nëpër kodra ku ishin. Ky aksi me këto dy rrotat, një nga teqet e Malakastrës e ka qenë në Qerria. Pjesë e Qerres që merrin ushqimet e baktive apo dritrin nga tokat bujqësore dhe e shpjendin lart në teqe apo. Këto janë pjesë të ndryshme të aparateve fotografike. Kemi sepetën e madhe dhe të zgjahët dhe pjesa këtu është çekriku furkani që dridhe, që gratë dridhin leshin apo pambukun apo kërpin apo dhe gjeshtrën që bënin qelimat edhe rrobat e që i kërkon të koha dhe nevoja asaj. Kryhëri që krye leshi këtu. Se ti që tu krye leshi. Që dridhej leshi këtu biri. Tu të rrotulloj dridhej që bëheshin lëmshet e... Më pas, i gjithë i përgatitë dhe u qohi zonjave ose dervishëve kush kishte dënia të zgjahut. Në qeshorin e ardhshëm, teqeja të arrin, të bëjmë inaugurimin e plot teqes dhe muzeut që ka teqeja dhe gjithë ambienteve të saj. Sepse jam munduar që teqen të mos e lejë vetëm brënda guaskës së besimit, por të kujtoj dhe të sjell të parët në kohë nëpërmjet historisë. Këtu ndodhemi në hollin e teqes. Jam munduar që të qenë me qënësër është ndërtuar në fillim të shekullit 21, të asilë në kohë si objekt, si ndërtim, si arkitektur, por pa lëvizur nga kufiri dhe themeli i besimit. Lartë në kupol kemi emrat e 12 imamëve, emrat e profetëve dhe taxheve ose kurorëve të tyre të zbritura sipas profetëve dhe ngjyrave përkatëse. Edhe lart në krye fjalën e dëshmuese që ka çdo musliman, dëshmuese se Zoti është një dhe Muhamedi është profet dhe i dërguar i Zotit. Pjesa e kolonëve është e ndërthurur me dru. I gjithë druri është punim i punuar në dorë. I veshur i gjithë me letër florit. Lartë në tavanin e katit të tretë apo katit të dytë të hollit, të themi kështu, janë shkruar, por në dru emrat e 72 dëshmorëve të Qerbelas.